بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فالندريمت تقوين الله تمذروار صلاة والسلام يام برتدرقوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلين شوك تتيل جثة تتسلت من مرسي دا سنشاليتات باسوين روغة نتي درن ديتن فوندت كساي بوتا أشت كي تاكيمي الرغلت إدديت السمركور أشت إباري باس kalimit të muajit Ramazanit, ashtu sikur se kemi paralajmëru kur e kemi pas takimin e fundit muajin Shaban, që do më thonë e mërkurja e parë mas Ramazanit ka ligjerat. Tema e sonë të me nuk do tjetë tem e regullt nga ato që jena mësu me i trajtu në vazhdimësi temat nëzjera nga Kurani famë madhë, por mendoj përshkak të kohës në cilën gjindemi. Pra, ndodhemi në muajin Shawal, pak dit sa e kemi përfundu, inshallah me sukses edhe inshallah të pranum muajin e bekuar të Ramazanit, dhe mendova se është shumë e nevojshme edhe e rëndësishme që të flasim sonte pak për qysh me mujtë me u adaptu mas Ramazanit, po jo me u adaptu në kuptimin e jetës fizike, qysh me e përshtat gjumin edhe zgjimin nga gjumi, qysh me e përshtat ushqimin, pijen e kështu me radhë, po qysh me mujt gjithat mori veprash që i kemi bo gjatë Ramazanit, qysh me mujt me i marrë me vetë edhe me vazhdu me to, ose s'paku me vazhdu me një pjesë për i tyne. Dhe për këtë arsye pra tema e sonë të me është si të vazhdojmë në veprat mira. Ndërsa motoja e këti takimi do të ishte edhe përshtatet shumë me qenë fjala e Resulullahit sallallahu aleyhi ve sellem, hadithi pra i shumë i njohur, e habbul a'mali ila Allahi e duamuha wa inqal. Prej veprave, prej gjitha veprave, më e dashura tek Allahu fuqiplot, është ajo vepër e cila është e vazhdueshme edhe nëse është pak. Dhe këtu i kemi një tri gjana që ishtë dashtë mirë me i kuptu edhe me kuptu relacionin në mes këtyne gjanave edhe në mes këtyne nocioneve. Vepër e dashur tek Allahu është njona, do më thonë na tonë se cili besimtar brengën kryesore edhe preokupimin kryesore e ka qysh me mujt me bo diçka cilën Allahu e danë shumë. Të po thonë, nëse Allahu ta ka dhonë 24 orëshin, prej cilit mund është një, si me thonë, një kohë caktume me e kalu një punë edhe një aktivitet. Sigurisht shkon menja qka është mas miri me bo dhe qka është mas miri me punu. Kom dëgju një vend prej vendeve të zhvillume, thot stresin më të madh të sapo diplomuarit e kanë, për shkak se s'ka papunësi atje, thot stresin më të madh e kanë çfarë pune me zgjedh se ofertat janë të shumta. E tash në rastet të tilla çka zgjedh njëri? Zgjedh atë punë e cila është mesatarisht e lehtë, jo krejt e lehtë, por një kriter kryesor e cila sjell fitim më shumë. Edhe besimtari, punë që i bën për hir të Allahut e ka një kriter, cila është më e dashur tek Allahu. Çdo punë që na e bëjmë, qka donë Allahu ma shumë. E tash pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë hadith, por atë regon se cila është ajo punë, dhe më thonë nocioni i parë, punë e dashur të kallahu, nocioni i dytë, e duhe muha. Ato punë cilat jenë të vazhdueshme. Ashtë shumë e natyrshme dhe e logikshme, që me pas punë edhe vepra, cilat njerin nuk, edhe me dashtë smunët me i borë në vazhdimësi. Nëse i marim shtyllat e islamit, kena me e pase ma e vazhdushmja edhe ma në kontinuitet që bëhet është namazi. Agjerimi edhe zeqati bëhen marral. Agjerimi nëse bëhet një muaj dit, po çdo dit bëhet për 29 ose 30 dit, zeqati bëhet një herë në vit, haxhi bëhet një herë në jetë. Shumë kush në ashtë ka qef çdo vit me shku në haxh, po pak kujt Allahu ja ka mundsu një gjatë tillë, ndërsa obligueshmëria është një herë në jetë me shku. Edhe tash ti me haxh nuk mundesh me bo e dua muha. Me bo vazhdimësi. Mirë po, ka një mori punësh tjera,
të cilat njeriu mundet me i kry në vazhdimësi, e tani vjen ajo tjetra, wa in kal, që në asnjë mënyrë mos me konsideru asnjoni prej neve që punt e mira që Allahu i pret prej neve, ibadetet e ndryshme. Mos me konsideru se Allahu na ka rëndu me to, edhe pse i kërkon prej neve në vazhdimësi. Për çfarë arsye? Për arsye të thjeshtë, se Allahu po e doj ka atë punë. Allahu, ajo punë po u boj ka e dashur tek Allahu, edhe pa qenë shumë. Më thonë, edhe pa bo shumë punë, edhe pa e bo hatë me, për shembol, Kur'anin gjdo natë ose gjdo 3 ditë, edhe pa i falë 10 ose 20 ose 30 recate gjdo natë, me ma pak se kash njëri mundet me arritë prapë, me bo punë të dashur tek Allahu, veç me një kusht, me vazhdu në punë të mira. Për arsye se vazhdimësia në punë të mira, ja garanton besimtarit ecjen në drejtimin edhe kahjen e duhur. Ja garanton besimtarit imunitetin prej devijimit. Për arsye se njeri nëse bën punë, qoftë edhe të mëdhaja, po i bën rallë, një punë cilën e ke bën një herë, a i mundet me konë me shumë vlerë, po një kodë gjatë se ke bo, a mund është me e haru që është bo qaj e punë, sigurisht. E ki një diçka me pasvardë, po se ke përdor kodë gjatë, a mund është me haru pasvardin? Sigurisht që po. Një pasvardë që e përdor për ditë, a mund është me e haru? Ose disa herë në ditë, ma e pa mundën është me e haru. Punët e mira që shtu janë, edhe pak në kofshin, a ma i bën punët mira, ato të majnë drejtimin e duhon, ndërsa nëse nuk janë bile pak, atër ekziston rreziku që njeriu me ndru drejtimin anejka nuk dua. Ajo që Allahu na e ka dhonë mundësin na me e kuptu prej Ramazanit, po jo vetëm prej Ramazanit, por edhe prej të gjitha atyne ofertave që janë më të veçanta që kohë pas kohë Allahu na i jep. Për shembull, 10 ditë e para të Dhulhijhës, shumë shpejt kanë me ardhë, kena me folë për to edhe kena me thonë, mashallah, kohë e vlefshme, vjen dita e Ashurës, vjen kohë, dhe më thonë, kohë mas kohë, Allahu jep oferta. Qka është qëllimi për i këtyne? Qëllimi për i këtyne është që na me fitu. Mirë pa i përfitim do të me konë i shumanshëm. Jo thjesht me promovu ose me prodhu të këne aktivitet sezonal. Nuk janë manifestime këto kohë, nuk janë ditë që veç manifestohet ose festohet që ajo ditë edhe maroj ma. Nesrit metët veç shenjat ose veç mbeturinat ose veç bërlogë ose kështu me ratë. Të nga s'ka kështu. Të nga e kemë Ramazanin njëherë në vete, vërtet është. Po qëllimi i Ramazanit është edhe në mes dy Ramazanave njëri me vazhdu me një intenzitet saktu. Një ngjarje interesante e historisë islame është ai momenti që i ka trondit sahabet. S'është ngjarje, po është një moment mrenda kësaj ngjarje, një thonjë interesante. Kur ka vdekë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sahabet çaq shumë janë trondit, saqë nuk kanë mujtë, edhe ata matë, si me thonë, matë përmbledhonit për i tyne, nuk kanë mujtë me e pranu. Se u konë goditje shumë e madhe, u konë fatkeqësi shumë e madhe për umetin. Deri ma, Omer ibn al-Khattabi ka thonë, kushtat që ka vdekë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, unë kom me e vra. Edhe në ato momente të trënditjes, o dasht me ndodhë diçka, ose o dasht dikosh me bodh diçka që i këfjell njerëzit. Dhe kujna i ka ra hise me e bo një gjatë til, e Ebu Bekrit. E ka thonë një fjalë, e që kjo fjalë është interesantë për neve. E ka thonë një fjalë që meriton me u shkru me ngjyrë të arit. Ka hypë në mimber, edhe ka thonë o njerëz, veç pak qëtësi se po du më ju kalëzu diçka. Edhe kur jenë nalë ton të mërzitë, ton hajtë të këshyrum kjo qka përna thotë, ka thonë me në kane ja abudu Muhammeden, fejnë në Muhammeden kadmatë, po me në kane ja abudu Allahe, fejnë Allahe hajun la jemut. A i cili e ka adhuru Muhammedin, sallallahu aleyhi ve sellem, a i cili i ka boj badet, nëse ka pas të këtil, po s'ka pas, po qëre, qëfar goditje,
çfarë gërvishtje, çfarë ngacmime ka bo Ebu Bekri për me e pru këtë dytën. A i cile ka adhuru Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, le ta dinë se Muhammedin sallallahu alaihi wasallam sot ka vdek. A i cile adhuron Allahun, le ta dinë se Allahu është i gjallë edhe nuk vdes kur. Lidhja jonë me kanë është, lidhja jonë është me Allahun, me të gjallin, i cili nuk vdes kur, edhe realisht këtë lidhje na nuk e kemi veç në ditë caktume. Lidhja e besimtarit me Allahun fuqiplot duhet me qenë e vazhdueshme, edhe mos me leju ajo me undërprej me ndërprejmje të gjatat cilat mundën me ndiku shumë negativisht në atë lidhje. Po thëmë ndërprejrje të gjata për i kësa i ipët me kuptu se mundët me pas toleron ndërprejrje të shkurta, ulesh me ongër bukë ndoshta haron me bo dhikër ose si ki met të dhikri. Bjen me flejtë s'ki më vëmendje për kur një sen. Kjo është ndërprejrje një farë mënyre. Mirë po i ki 5 stacionet gjatë 24 orëshit ku ki mu mush, ku ki mu kariku me imane dhe me bindje dhe me ku ki me dëshmu besa vetën që jen në frekuenca. E edhe tjerat pas taj në mes ty në stacioneve që janë stacionet e namazit. Ajo që është e rëndësishme të në rumlazen është një porosi shumë madhështore që besimtari mas Ramazanit nuk bën me ndryshu. Nuk bën me ndryshu, është fjala, nuk bën me ndryshu qënësisht. Ramazan me konë shumë i mirë, e mas Ramazanit le që sështë shumë i mirë, po sështë as i mirë, dikush me keqardhje ndoshta sështë as pak i mirë, e kjo është ndryshim i madhë edhe i pa tolerueshëm. Kjo është ai shembulli që Allahu i madhruar e sjellë në surën e Nahl, وَلَا تَكُونُوا كَلَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثَ. Mosu bëni sikur ajo plaka e cila gjithë ditën thurr e në mbrëmje shthurr. Do thonë e ka shpenzu kohën, mundin, i ka çarru syt tu thurr edhe në fund e prish ato çka ka thurr edhe s'ka bë realisht kurrë. A ka mundsi njëri me rangë si situatë, ka mundsi. Duhet me pas shumë kujdes. Pra, ajo e cila kërkohet prej neve nëse i referohemi citatit hadithit me cilin e fillum fjalimin e habbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qal, vepra më e dashur tek Allahu është ajo e cila është e vazhdueshme edhe nëse është pak. Pra, intensiteti ose sasia nuk ka absolutisht e rëndësishme, sa ka e rëndësishëm kriteri i vazhdimësisë. Edhe mbas që sa e kuptojmë në rumllazën se ama mirë me e bo një punë të madhe, ama shumë të madhe. Njëherë, edhe mas anë i melon, e mas një vjetë, a dy vjetë me e bo apet, edhe ma shumë ndoshtë asë shajo, apo me e bo një punë shumë matë vogël, po me e bo gjithdo ditë, unë mendoj se përgjigjën e kemi të kjo hadith. Ma mirë o me e bo të vogël, po mos me unalë. Dhe qysh me arrit këto, kjo arrijet duke i kuptu karakteristikat e vazhdimësis edhe kontinuitetit në punë të mira. Një karakteristik interesante e kemi të përshkrimi që Allahu i madhruar u aban në Kur'an besimtarve. Në Kur'an Allahu i madhruar i përshkru në besimtarët shpesh edhe me përshkrimi shumë konkrete. Për shembull, fillimi i surës El Mu'minun, kad eflaha El Mu'minun e ledhina hum fi salatihim khashi'un, besimtarët cilët namazin e tyne e falin me përulje, cilët o ledhina hum anil lagvi mu'aridhun, ata cilët pëjtë kotës lërgone, kështu me radhë, përshkrimi shumë konkrete. E kemi edhe në vendet tjera, në surën El Me'arij, e përmendë Allah një përshkrimi interesant të besimtarëve, thotë, el ledhina hum fi salatihim da imun, ata cilët namazin e tyne janë të përhershëm. Ata cilët në namazin e tyne janë të përhershëm. Qëka dhe me thonë të përhershëm? Nuk e lojnë kur. Nashta nuk falin, qysh kena falin në Ramazan, ka një 33 qate për një natë kena falin na file, namaznate, kush i ka nejtë gati edhe teravis edhe ma vonë. S'monët me i falin 33 qate, nashta s'monë as 20, nashta as 10, nashta as 8, por nuk e len bilen një 2 ose 4 pa i falin edhe në vazhdimësi. Pse po e thëm këto, pse po e potencoj këto, po e potencoj për shkak se 5 kohët e namazit, sikurse e kemi thonë shpesh edhe mendoj se çdo njëri prej juve e ka marrë mend, nuk i nënshtrohen diskutimet, nuk hyn në pazar. 5 kohët e namazit edhe obligimet në përgjithësi, të na absolutisht nuk diskutojmë për to për arsye se ato janë pa
pa alternativë, do të thonë nuk bën me i lan. Vazhdimsin edhe kontinuitetin i ja u ka kërku Allahu i madhruar njerëzve më të dashtun që kanë qenë, që janë pejgambert e Allahut. Edhe njëri prej tyre që është Isa alayhi salatu vesselam e përmend Allahu në Kur'an, thotë: "Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya." Allahu më ka porosit me fal namazin edhe me dhën zakatin sa herë ma dumtu hayya, sa të jem gjallë. Sa të jem gjallë. Madje kjo nuk është porosi, se kanë njëherë porosia është diçka në mujsh me e bo, por është urdhëres që Allah i madhruar ja ka dhonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam e në përmjet ti edhe neve: wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin, zotin tënd adhuroje derisa të të vi vdekja, derisa të të arri vdekja. Pra nuk ka thonë Allahu bëni ibadet zotit deri për bajram, se kjo do të ishte kultivim i praktikës sezonale, që për besimtarin është e pafrytshme. Por ka thonë: wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin, derisa të mos vi ajo e cila është e pamohushme, edhe i bindun që ka me ndodhe, ajo është vdekja. Pse a thua? Për arsye se kur të vjen vdekja, njeri transformohet, a realisht edhe nuk është vdekja, është transformim prej një dunjaje, prej një bote, një bot tjetër, prej një bote ku mundet me punu, një bot ku duhet veç me këshyr, me prit çka po shpërblet edhe çka po fitan. Dhe më thonë, sa të mundet njeri me punu, po u dashka, me e falë namazin, me e dhënë zekatin edhe me adhuru Allahun e madhruar. Vazhdimësia nuk shkon veç me një lloj vepre. Kryesisht veprat e mira shkojnë në paket, e tërheqin vetvetiu, e tërheqin njëna tjetrën. Thot njëni prej gjeneratave të hershme, thot kur të shesh dikon të e bon një lloj të veprës të mirë, thot dije që ai ka edhe disa lloje të veprave të mira që ti nuk jetu i pa, si bon në rësyteje, s'ki rast ndoshta me i pa. Një kosisht, thot, kur e shet dikon të e bon një lloj të gjunahet, thot bon i bindu që ai ka edhe disa lloje të gjunahet tjera që ndoshta ti eventualisht nuk ishe. Veprat shkojnë në tansi, në paket. Veprat e mira me të mirat, edhe tjerat me tjera. Gjithsesi, nuk duhet kjo me u kuptu se si të bëj ka njeri një gjuna, detyrimisht po bëj ka edhe shumë lojet gjunave, për arsye se një gjuna realisht është edhe, më së thomi tolerushëm, po natyrshëm njeri e banë. Po qëllimi është qka me mujtë gjunaat me minimizu, sa ma pak me bo e veprat e mira me ishtu edhe me i bo sa ma tepër. Kontinuiteti e ka një karakteristik tjetër interesante, se bëhet sebep që njeri me përfundu mirë. Ndërsa përfundimi është breng, një ndër brengat më të mëdhaja se cilit besimtar. Do më thonë, gajle e kemë që ka përbojmë, po gajle më të mëdhe e kemë që është do të përfundojmë, të e pas parasysh se pejgambesi sallallahu alajhi wasallam ka thonë: el a'malu bil khawatim. Veprat vlerësohen si mbas epilogut, si mbas përfundimit. Dhe kemi citatet tjera që janë praktik konkrete, që janë teori konkrete ose edhe praktik rast e shembuj të caktum, që dëshmojnë se njeri po muj ka me u dokë që po bën veprat mira dhe gjenetlive, mirë po në fund me e prish edhe me përfundua aty ku s'duhet. Edhe e kundër ta, njeri po muj ka me bo vepra jo edhe ashtë mira, po në fund me e nresh edhe me përfundua aty ku është mas mire. Po ndodh ka edhe kjo, nësi ju kujtohet, i kemi përmend në njën nga hutëve të gjumas, kemi përmend shembuj ta ati që s'ka mujt me i duru plagë edhe është vra, ta ati tjetrit i cile ka pranu islamin shumë vonë, s'ka pas vaktas me u falë, i në luft edhe o vra, e për të dy palet të më thonë kemi kështu edhe ashtu. Gjëtë më në gjona shumë interesante. Kështu që përfundimi është jashtë zakonisht i rëndësishëm. Allah i madhruar thot: kullu nefsin dhe i katul maut, se cili ka me e shiju vdekjen, pra se cili shpirt, se cili njeri i gjall. Wa innema tu wafaune u gjurëkum jo me lkijame, dhe shpërblimet
saktësisht keni me i marë në ditën e gjykimit, fëmën zuhë ziha anin nari o dhkile lë gjennët e fekad faz, e aji cili do të shmangit prej zjarët edhe do të futet në gjennet që i ka fitu. E nuk mundet me ju shmang zjarët edhe me e fitu gjennetin aji cili nuk e ka pas përfundimin e mirë. E nuk mundet me e pas përfundimin e mirë aji cili në vazhdimësi nuk ban veprat mira për arsye se njeri o qysht jetan qashtu edhe vdes. Sigurisht që janë disa gjana që realisht besimtarin e nxisin edhe e stimulojnë me qenë në vazhdimësi në diskursin e veprave të mira. Dashuria e Allahut për çato vepra, sikur se e përmenda kur njeri brengoset çka me bo për me fitu ma shumë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po na e kthen përgjigjen, bën punë në vazhdimësi, edhe në kofshin të pak ta ato punë, sprish punë, veç ti mundohë që kur mos me metë pa bo asiloj vepre. Një stimulim interesant është që është jeshtë zakonisht e bën besimtarin me uni mirë, edhe me uni komod, është aje që ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, i dhe meri dhala abdu e usafer, kuti belehu mithle ma kane ja amelu, mukimen sahiha. Besimtari kur të smuhet ose kur të udhëton, i shkruen veprat që i ka bo kur ka qenë i shnosh edhe kur ka qenë në vendin e vetë. Para mendoni vlazen, njeri i cili kur e ka mundësin, e ka forcen, shëndetin, është i ri, e dëshmonë se po du me u falë, më së kesh kuptohë, po du me u falë në gjami, po du me u falë në kam, po du me agjeru, po du me e bo këtë punë të mirë, po që ka ndodhë me to kur të lodhët edhe kur të smuhet? Smunët me u falë në kam, do të me u falë ullën. Smunët me dalë në gjami, do të me u falë në shpi. I vjetri, i smuti, smunët me agjeru, së agjeran. Po qëka jetë se vapi? Ma dje, nuk jetë sikur pensioni i dunjas, njeri që punon 40 vjetë, i banë stajë, e kur delë në pension, po flasë për ato pensionet e para luftës që i kanë marë ka 60% të rogës, jo për këto në nëshmimet e mas luftës ka 60 euro, po qka Allah i madhruar e epë 100% pagesën. Edhe pëse si e të e bo punën, pëse? Se kur e ke pas mundësin, Allahu e ka pa të ti, edhe ti e ke dëshmu se po donë me e bo qatë punë. E ke dëshmu se po donë me e bo qatë punë, e Allah i madhruar qka që mënë të na, ma shumë se vetë veprën, ma shumë se vetë formën e veprës, e që mënë nga dishmërin për me vepru. Për që ata njeri, kër i kushtën zemra me bodi qka abre, të kisha posë mundësia, kisha posë i filoni, e kishë problemin si të qatë i filonit, edhe pse veç zemra po të konë, se kur që zbone? Do të në veç po të kushtën zemra, kur që zbone, se s'ki mundësi? Allah i madhruar ta jep edhe ty shpërblimin e asaj. Gjithë se si, njeri sama i zelëshëm që tjetë, besimtari, aqma vetë kritikë, njëkosisht do të me qenë, paralelisht të shkojnë këto dyja. Dhe o thonë, me umunu me bo punë sa ma shumë, po mos me leju në asë një mënyrë me e pëlqy vetën, me u vetë pëlqy, po gjithmonë me thonë, kuku për mund, ashta gjithë këtë lodhje që i po e bëjnë, ndoshta Zotis ma pranan, jo me u kompleksu, po në një farë mënyrë mos me e pas një sigurit plot, edhe kjo me të shtimë masanej, krahës punës që e banë, me thonë, o Zotë pranoje, o Zotë, të kabel minna duaja që është shumë evidente edhe në Kur'an edhe në hadithe edhe kështu me radhë të kabel minna nuk o thjesht dhe vesh pranoje që nësi u kujtuat e kom thonë që ta është një dit pranoje është ma e mirë ma e gdhendun si shpreje si sa mere se mere dikuj mund është mi thonë edhe me të keq mirë po pranoje është një loj lutje një loj kërkese me edukat po të kabel është diçka edhe ma mirë se pranoje. Pranoje me dashamirësi, pranoje me mirësi, pranoje me mëshirë, pranoje me shpërblem, me pranim të mirë. Pranoje duke i plotësu ti o Zotë mangësit që eventualisht ne i kemi bo për punë tona. Ama me u mundu që kjo me u shëndru në breng e cila ka me na përcjell neve në vazhdimësi, si kurse e kam bo musliman të gjeneratave të hershme, kërë e kam përcjellë Ramazanin, gjysmën e vitit në vijim, mes dy Ramazanave, pra 11 mujt, 5 mujt e gjysin lutë, o Zotë pranoja Ramazanin, 5 mujt e gjys tjera e në lutë, o Zotë ne mund sot tash edhe Ramazanin tjetër me të boj i badet, ashtu qështi i knaqën.
Nëse arrim të ndërru vllazën me hyn sistem të vazhdimësisë, edhe me u sinkronizu që shdojt me veprat mira, atër s'ka dyshim se përfitimet kanë me qenë të shumëta. Përfitimet kanë me qenë të shumëta. Një prej përfitimeve është se jenë lidhje të vazhdueshme me Allahun fuqiplot, e kjo lidhje e vazhdueshme me Allahun prodhon vetë gjana të mira. Allahu t'i takon shembulli më i lartë, ta marrim një shembull të thjeshtë. Menajt me njerëz të mirë, ose menajt me njerëz ditën e të mençon, a mëson prej tyre, mëson. Menajt prej me njerëz të sjellshëm, përfiton prej sjelljes tyre. Po menajt me njerëz të këqij, edhe prej atyre përfiton. Se ose të vjen era tim, ose ti djegin teshat, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Para mendo, me konë lidhje të vazhdueshme, të mirë fillt me Allahun foqi plot. Pa krahasueshëm është përfitimi. Pse? Se Allah i madhruar ta mundëson që imani jëtë përveç stabilitetit, ose përtej stabilitetit me u rritë dhe me u forcu. Wa alladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Çfarë shpërblimi interesant. Dhe ata të cilët janë të udhëzuar, ihtadaw, do më thonë me vetë iniciativë, e pasojnë udhëzimin, zadahum hudan. Allahu ja ushton udhëzimin edhe më tepër, wa atahum taqwahum, edhe udhuron, u jep, i begaton me çka? Me devotshmëri. Taqwahum, me devotshmëri të mjaftueshme, me devotshmëri për cilën ata sigurisht kanë shumë nevojë. Tjetër përfitim është se njeriu largohet prej shkujdesjes, i shmanget shkujdesjes, shkujdesja të qënë me harru Zotin, qoftë edhe përkohësisht, nuk është gjë e mirë. Pastaj prodhon dashurin, ose e bën njerin meritor për dashurin e Allahut fuqiplot. Vazhdimësia e bën një gjatë tillë. E dini hadithin kutsi, në cilin Allah i madhruar thot, nuk bën njeri vepër më të mirë dhe më të dashur tek unë, Allahu thot, se sa ato që unë ja kam obligu. Pra kryrje e farzeve janë veprat më të dashura tek Allahu. Por çka? Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Robi jam vazhdon me mu afru mu me vepra vullnetare derisa ta du. Vazhdon, do thon nuk nalet, nuk e bën thjesht i fal pesë kohë namazit, në herë në muaj, tan dy muaj çohet fal namaz natë. Kjo është e pamjaftueshme. Vazhdon, do të thon çdo natë. Ose në shumicën e netëve, në shumicën e kohës, vazhdon me u afru me vepra vullnetare derisa ta duon atë. Gjithsesi, të pas kujdes në vazhdimësi, se në këtë formë njeri bëhet i mirë. E shejtani tani mundohet me e mashtru qitu. Do të thënë ja qëtë pritën, shejtani gjithmonë njerit ja qëtë pritat, a ne ka me kalu aj. Nëse është njeri i mirë, ja qëtë pritën në rrugë të mirë. Nëse është i badetëgji, ja qëtë pritën të i badeti. Nëse është shumë i devotshëm, të devotshmëria. Pse? Murohet që aty mja prish, mja shkaktu një defekt, një havari. Për shembol, rastet ma të shpesht atë pritave, atë kurthave të shqitanët, është me eshti njerën me u vetë pëlqy. Me begeniz vetën e vetë, edhe me thonë qëronë që ka pëbaj. Qëri këta tjertë, as falen, as se njojnë Allah, as kështot qëronë sa njerë i mirë, ja. E Allah i madhruar në e ka të rejtë vrejtën, ka thonë, vële të mënën të stekëfirë. Mos ja përmenë Allahut punë tua, edhe kur mos konsidero se jetu boshon. Realisht një me, kur na nuk mundëm me boshon. Kretat, aje që ka bojmë na, është pak. Mos ja përmenë Allahun, do më thonë, këshirë, vesh dhja shqyqyrin Allahut, u e zëtë falenderoj që ma ki botë mundshme me të bojë i badet, të ste këthirë bile kur zdo të me shku me aja se jetu boshon. Po qka, gjithë të mëndu se, po bojë pak. Kjo vazhdimësi bëhet shkak edhe për shpëtim në situatat vështira. Kur njeri ndodhet në kohë edhe në rrethanat krizave të ndryshme, ai besimtar që është në lidhje të mirë me Allahun, është më i garantuar që Allahu ka me i ndihmu. Për çfarë arsye? Për arsye se nëse Allahu të njeh si njeri të mirë, atëherë kur ke pasë mundësi me zgjedhë, kështu ose ashtu, Allah ka me të ndihmu dhe atëherë kur s'ki zgjedhje. Se edhe më shrikt në situatat të vështirësis, bon besimtarët sinqertë. Da'u Allahe mu khlisin e lehuddin,
Allahun e lusin me sinceritet, thot Allahu. Mirë, por nuk vlen. Pse? Për arsye se situatë rahatis, kur kanë pas mundësi me zgjedhë mes të mirës edhe të keqës, ata kanë zgjedhë të keqën. Mes imanit edhe shirkut e kanë zgjedhë shirkun. Mes përuljes ndaj Allahut edhe kundërshtimit e kanë zgjedhë kundërshtimin. Ati që i ke zgjedhë këto të mirat, e kur jenë vështirësi, Allahu ka me të njoftë. Te arref ilallahi fir rakhai, ja arif ke fi shidde. E ka mësu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Ibn Abbasin radiallahu anhuma. I ka thonë njëhe Allahun kur je rahat, Allahut njef kur je në vështirësi edhe kur je në krizë. Për i kësaj, mësë përmendim se ka shumë gjana, shlyen gjunahet, se sa ma shumë të shtohen të mirat, paksohen të këqijat, edhe kjo është e natyrshme. Pastaj lehtësohet llogaria në ditën e gjykimit, lehtësohet hymja në xhenet, e kjo është ajo që e synon se cili besimtar edhe do të me e dëshiru se cili besimtar. Më lejonit ndër unë vlazën, ti përmendi disa shenja që veprat janë pranu, se lidhet me temën e vazhdimësis. Shenja të pranimit veprave, e para është se zemra është ma afrë Allahot, ma e lidhun me Allahot. E donë Allahun ma shumë, e përmendë Allahun ma shumë, ki respekt për Allahun ma shumë, e kështu me radhë. Këtë ato punë të zemrës, dhe vëthënë zemrë është ma aktive në raport me Allahun. Kjo është shenjë e parë. E dyta, i donë punë të mira, edhe nuk pritonë me i bo. Në një farë mënyre, jo formalisht, përtej formalitetit, po i kryohet shprehi ose varsi prej punëve të mira. Përshkak dashurisë të madhe që ka ndaj punëve të mira. Shenjë tjetër është mos më e lën një punë të mirë që e ke bën Ramazan. Kjo është shenjë shumë e fortë. Edhe do të thonë se Allahu ta ka pranuar atë vepër. Edhe shenjë tjetër është secili prej neve gjatë Ramazanit ka bërë teube prej ndaj gjunahit. Nëse e sheh veten se si jetoj përsërit më atë gjuna, dije se edhe pendimi yt inshallah është pranuar. Dhe mbi të gjitha, dhe më thonë edhe kjo është pika e fundit për cilën do të flasë sonte, na me u bo sa më të për ullën para Allahot fuqi plot. Besimtari, sa më i ditun, sa më i devotshëm, sa më i sinqert, sa më aktiv, bot më i për ullën ndaj Allahot fuqi plot. Për që ta afrimin më të madh tek Allahu njëri kur e arrin, kur është në sejdë. Pse? Për arsye se çaja është për ulja më e madhe në formë. S'ka më poshtë me shku se me ranë sejdë. Me pas diçka më poshtë edhe ato e këshim bo. Njohja e mirëfillt e Allahut e bën njerin shumë të për ulën, ose krijesën. E përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thotë kur jam shku në qiell, natën e miraxhit, thotë e kom pa Gjibrilin nalt, kel hirsil bali min khashjetillah. Thot e kom pa Gjibrilin të palum, sikur një qëllim i vjetër që e ka gju dikosh. E kalon një vend që është pavler, adin as smerët kosh me ta, as si janë zanë odhën kërkujt, thot qashtu Gjibrili, gjithaj Gjibril, alamet Gjibrili, që kur e ka pa në tokë, o trishtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pejti, thot në qiell e kom pa qashtu pse, min khashjetillah. Prej frikës edhe respektit madh që kishte për Allahun e madhruar. Do më thonë, shumë do të me ko njëri i përullun për Allahot, edhe po e përfundoj kështë fare me një transmitim, thuhet se Musa a.s. i është të drejtu Allahot, i ka thonë, o Allah ka thonë, nëse unë falem, e di se ti ma ke mundësu me u falë. Nëse unë japë sadaka, prap jemi vetëdijshëm se këto e bëjë pëse ti ma ke mundësu. Edhe kur i thras njerëzit në fe, edhe e për cili fjallën tënde, prap jemi vetëdijshëm se ti ma ke mundësu. Po të regom, o Zatë, qysh me të falenderu. Dhe thonë, punë që po i bëjë, po i pranoj pejteje janë, une kur gjo s'kam këto, kalëzëm qysh me të falenderu që ma ke mundësu me i bëjë këto punë të mira. Thuhet se Allah i madhruar i ka thonë, el anë shëker të ni, në falenderove o Musa. Vetë që e dite, vetë që po e dine dhe s'po e aron që unë ta kom mundësu, më falenderove. Në rrumë lazën, këtë punë që ka i kemi bo,
me e ditë që Allahu na e ka mundësu edhe më mundu me i rujt ato punë, me i rujt vazhdimësinë e tyne, me e falëndëru Allahu në vazhdimësi, me u përpjek edhe me investu për një ngritje të vazhdueshme. Kjo është ajo e cila na vyn, edhe kjo është ajo e cila na garanton se ja kemi pa edhe do t'ja shohim hajrin Ramazanit, edhe se cilës ofertë tjetër cilën Allahu i madhruar na e ofron edhe na e jep. Allahu na mundsoft që edhe radhëve tjera me u taku edhe me fol atë që është e mirë edhe atë cilës ja shohim hajrin. Allahu është përbleft për momentin. Me kaq përfundon ky takim i sonte. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.